Ideja shfrytëzimit të resurseve alternative për më ndenjë është super sublime, por ka të bëj me ulljen totalit ndotjes që i impohet mjedisit, Kosovë përvitot totalisht ose 95% për qymyret, kena 1% jetë vogël për hidrët centrale. Kështu që për më ndenjë edhe një indikime që është i bo vetë dy termocentrale që kemi, Kosova A për Armenia është në shtatë termocentrale mandat në Evropë. Edhe si pasoj, përmendej, kemi këto det këshia za zakonisht dimrit, ku deri Prishtinë, dhe më thonë, vjen smogu i tymit. Ajo përveç ide që ti pagun, dhe më thonë, për aty, maja ty edhe ta randan edhe faturën tonë dhe shëndetësore. Që nuk është ideja se një grupë njerëz një të dashqimish me bubotën ma gjelbër, po është, dhe më thonë, multisektoriale, ki është me e lirë, energjia i përdrishme për gjitha vjetë është tu pas rami drastike të qmimit saj, jem të thonë qmimit prodhimit, po dhe një stalimi edhe që jënë të ndosh, shko ku i kërkesis madhe, që tu po më bodë, dhe më thonë, për 6 vjetë i ku karon 70-80% më zgabusha qmimit të me para 7 vjetë me isolare, me qip. Në shpik ka qenë do më gati se pa mëshme, së kohëmë që e mëshme për një njeri që ka pëtë shumë të ardhëna, ditë sotit është e bëshme edhe për dikën që ka të ardhëna, mësë të ardhë dhe në Kosovit. Mi parandalu është, për më diki shumë sektor, për shemull think tanku i Kosidit, kërësisht për Kosovit të problemi maj madhë që është i sektorit energjisë. Në anën tjetër, ki edhe forma tjera si puna e, më thonë, këta adaptimit, mitigimit e rësimit, amortizimit, që është mbjellja pëndër. Kështu që si masë cilë mundemi me marë, plus që është shumë e lirë, se ideja me mjellë pëndë edhe me blejë pëndë është shumë e lirë, po shumë efektive, pëndë ndikojnë në ullin e temperaturës, këmë dhe në shkaku që jënë qume më lehtë, edhe mbajnë ujnë tokë, për emë të lidhin tokën, e për të më thonë e ngrisin nivellin e pjellë shmëris tokës humusit, që saj pjesë e të më thonë që jetën, fakt, të biosferës, edhe mbajnë ujnë tokë, që shumë e nëci.